Unë jam Mark Babani, i lindur me 24 vjetor të 12-66. Dhe i regjistruar në gjenën civile 8 janar të 67, s'ka vjet pra. Kam lindur në fshatin Shënqet, të Valdesit, kam kërë shkollën në mjetë këto vite, dhe jam diplomu dhe kam diplomen Mark Babani i datë vinjes 24 i 12-66. Kam kërë shërbimin në shtarak në Tira, Mark Babani, dhe jam kanë atletë pranë klubit Partizani, Mark Babani, ku gjithë njëtë. Kam shku në Itali me 6 mars të vitit 1991, dhe fatin a qëj në Sicili, dhe kemi jetu aty për disa vite. Nga vitin 1991, jam registru me përmesën e Sojnëgjornës së parë, Mark Babani i datë linjes 24, 10 të vitit 1966. Kam fillu punë për herë të parë një temë në një fabrikë peshkut, 91, fundi 91-shit, 92, 93. Gjatë saj periud, kam ballë 2 punë si shqiptar, në momentin që më rrasha në fabrikë peshkut, punosha në një hotel, në darë, në ditë shtunë dhe ditë djerë, deri në vitin 1995. Në vitin 1995, me fabriken që unë punoshëm, kemi ba një nërmarje të përbashkë në Shëngjën të Lezhës, nga vitin 1995, edhe deri sot. Unë e kam atë nërmarje që punoj, kam punu për me aktivitetet private të mija. Dhe, gjatë kësaj periut, motivi im kërësor a kanë që të trashëgoj identitetin e familjes tërë. Gjyshi këti, që gjithë jetën e vetë nuk i ka pasë e një shkërë njëherë polici dhe nuk i ka bajzë dhe këtë rrë burë, dë babës tim që nga ka vetë në shumë një dhe ka jetu me dignitet dhe nuk i ka bajë 24 orë burë, po ashtu edhe unë, gjithë jetën time, nuk jam kemë e herë i nalën për policia. Absolutisht asë herë në jetën time, nuk jam kemë i dënuar, si kam pa 24 orë burë, dhe asë një gjobë, një qëndërëshë, për 25 vjetë që unë utojnë gjithë rove, nuk e kam pasë të marë. Se jam mungu gjithë jetën për me kemë familjari modern dhe shqiptari modern. Dhe i tilja për me perfekcionu modelin e të kenit një shqiptari të mirë, ka marë përsipër mas shumë lutjesh edhe kandidimin tim me që nërmarit e mirë rritën dhe eksportur në gjithë Europën, e pashë që vendi im ka nevoj për mua. Dhe këtë nëjë 6 muaj e gjithë zonët të mlutë që në tisha kandidati i Parti Socialiste. Unë se më kemë në janë të partijë, s'kam pas parti, me që grupimi që më thiri, ishin edhe personat nërshëm dhe me identitet, dhe e doshin nërshimin zonën tonë, pëse një zonë e administru me prej 25 vitesh në modelin e vetë, nuk do të flasë për këtë model tash, se po presim që të flasim pak ma vonë për pjesën tjetër, unë do të them që e kam pranu ma 6 muaj shoferën. Jam kërë një kandidat që kam dalë për hadër zonës time dhe për hadër titën njerëzve për me pasi në shenë. Dhe kam dalë me 3 objektive kërësore. Objektive një bujësis në kontraktume, pse popli dhe zona po shpërbahet për ditë dhe njerëzit po ikon e s'mund jetojnë tu,
Ka marrë për një objektiv tjetër që me pas një agrobiznes që t'i shërbenë zonës tonë, të modelit europian, në atë formë që kam ditë me mërtu në Marentive, dhe ka marrë që pjesa turizmit, pjesa liqenit, ne kemi një liqenjër më të bugrit në Europë, dhe sot e kemi të shkërt nuk, dhe nuk kemi asë një lojtë armët për e këti liqen, që zonë e laqit vodesit, po ju garantoj që është nërë zonat më të varfëna, që mund kjetë Shqipëria. Do të thamë pjesën tjetër, do të kaloj të pjesa e kësaj. Në momentet që unë kam kënë në Itali, se po të në të pjesë aty, unë jam kënë në 1995 kam marrë në Shqipëri dhe kam majtë përmesur e Son Gjornës deri në 2003. Në momentin që vizat fillon më viru, se në Son Gjornë nuk e masha për punë, e masha thjesht për me pasë mundësit për me leviz për biznesin të. Dhe në 2003 kam shku në ambasadë italiane, kam dorëzu përmesën Son Gjornës dhe kam marrë vizë vazhdimisht. Kam marrë vizë për Itali, kam marrë vizë për Amerikë, kam marrë vizë për ato vende që mu më shdasht për biznesin tim. Dhe unë asë njëherë në jetën time nuk jam kënë jena dhumë, prej policisë së prej. Sot e babani gjatë jetës tuaj, keni ndruar në njëherë identitet apo edhe datë lindje si që pretendonë Partia Demokratike në deklaratën e saj që ju keni tre identitetet dhe keni të ndryshuar vitin e lindjes? Unë ata që kam ndryshuar deklaronë për para, që jemi babaj, dhe në vitin 1993, mi emni në kemi këtë të babani. Kam marrë pashaportën e parë në vitin 1993, e kam që në Itali, ku jam kanë edhe i shtru Mark Babani i datë 1925-1966. Dhe prej aty, kam në shumë datë minja jam e në përmesën së gjërë, avu Mark Babani i datë 1928-1967. Dhe këto jam në vetë deklarimin tim që kam banë momentin që para se marrë të tyre që kam marrë kandidaturën për kandidat për këtë ambashkjet, i kam vetë deklaruar. Zoti Babani, për gjenjë shtru një akuzat që keni qëni denuar në Macedoni dhe Itali? Ato, mendoj që do t'i përgjënështojnë vetë, jo unë. Pse, ato akuzat nuk përkasin me mu. S'kan lidhje asë me emnin, asë me jetën time, absolutisht me asë i gjatë kësaj natyre. Ato, mendoj unë që ashtë i pjesë që unë zdi që do të përgjënështojnë. Jeta ime është kjo. Aja është turbi e tilve, që unë të dalë për njërin për e shtu, edhe ti thamë që ti je shtu. Qërë drejtet nga mu? Unë s'ka vasilojt drejtet. Se me ndoni që është bërë kjo? Qëfar i nati, nëse nuk temi shtu ka Partia Demokratike dhe i Zotit Babani, ose konflikti, jo, ka që Mark Babani të e din që sa të e kërë Mark Babani, dhe e din jetën të anë. E din, sa kam jetu me gjithë dhe për njerës ati, e din gjithë. Ato s'kan gjithë ka që me jetë. Ato e kanë halin, më nëjon, që dojnë me majtë elektoratin e vetë, ma të pjesën të i fajnë që kjo pajik, e i pajik e i pashlurojë. Unë ka marrë për me bë punën, ka marrë për me ishluru faqën zonës time, dhe ka marrë për qëllime krejt tjera. Por, përsa i përket lidhjes, me pjesën time, unë nuk kam absolutisht që me thamë përveç saj që jam thejmë arturë. Jeni gashëm të vjenë në dispozicion prokuroris për një jetim pilotuar? Absolutisht e një gjanë ma elementare. Jeta ime është e identifikume në 3 minuta. Në të ketë padinte Partisë Demokratike për shumë? Absolutisht Partisë Demokratike dhe individet dhe qanë që shtujnë atë pjesë, formë. A, Zoti Babani, në deklaratën e Partisë Demokratike thuhet se ju se dyshohet se ka qenë i arrestuar, ndaluar në Itali gjatë periudhës 1994-1999 dhe më pas nda i ti është marrë masa e dënimit dhe dëbimin nga autoritetet përgjegjëse italiane. Ska keni me mu kjo? A keni në një dokument, në një deklaratë që e përgjënjështron kjo? Pasi edhe vetë për dojë ato se dyshohet. Ska lidhje me mu, ato dyshohet dhe të thojnë, që do të thojnë? Onë zora vitet e punës, e kam zhjanë për pensionë për pjesën time, dhe këtu është Mark Babani, që ose mund të shifni, edhe këtu janë komplet vitet e punës që nga më punu në Itali. Këto janë të dërtinjes 8 i pare 67, se janë mas vitit 93,
dhe para vitit 93, dhe datimjes 24 i dëmëlirit, të janë timësit, nuk është se i kam zeru, janë komplet datat e punës që unë kam punu atje. Për pjesa, edhe jena jema është petë e monitorume, se unë jam gjerë i pasur publikë. A dhe të abatisë i Partinë Demokratike për shpifje? Pa të më që ose të dyshohet, ato e kanë lënë veti firme tolerancë, e urdhëm, se ata dojnë me bëjë shumë elektoral, nuk është se kanë i diqa punën meja, se ata jetë në dame e tim për 2 minuta, shko një dali, ato e në kemë personat, ka shku i shkretari, bashkë në djallin e vetë, edhe kanë kërku në venin ku në kam jetu, këshu i kam planë, nga të thanë personat që e shku, pra ata i kanë marë, se 2 minuta shko në polici, i marë gjitha. Po thoni që Zoti Hila ka qënë personalisht në Itali për... Po shuftojnë njëzë, shuftojnë gazetarë, shuftojnë ju, rrudan. Zoti Babani, në qoftë se... Si po thoni për mu, thojnë edhe për te. Në qoftë se Partia Demokratike disponën dokumenta që thuhet që do dalin në vazhdim, cilë do t'jemi? Absolutisht edhe disponën që të dëmë, kjo është jeta ime, dhe ka shikësaj, unë i përgjigjem 100%. Zoti Babani, keni votuar drejt Italisë vitet e fundit pas Partia Demokratike? Unë problemi më i madh i jini është lëvizjet që kam bërë për Europë, se kam harxhuar shumë lekë. Ky është problemi më i madh i jini. Unë kam vënë 10 pasaporta me vula për ditë. Pra unë kam 4 fabrika që punojnë për mua në Kroaci, kam 4 fabrika që punojnë për mua në Spanjë, kam 3 fabrika që punojnë në Itali, kam 25 grupe supermarketesh në Itali që ne i furnizojmë me mallin tonë. Dhe unë jam çdo minutë në kontakt, unë ma të i pra jam jo ashtë si jam mërënë. Dhe për me së vendosu vendin, jam dituru për me lanë, administrator njëpin, që ka 5 vjetë që punën me mu, ka kryu stafin, se nëse kam pas të letë, për me lanë dërheqen për edhe marrë estime, por e kam lanë dërheqen për hatë për kësaj zone. Dhe atë për që kam banë dërmarrë estime, menoj që ta bëjnë zonën dame. Por, përsa i përket të rëndësimit Partisë Demokratike, s'ka lindje me pjesën tëme kjo, ato e di. Pa kja është tjeshtë një show që ju po bani, do një show medjesh, e bani më njëmi gacim që ose ka i organ kompetent që ose ta keni diqka, se për ato pjesë që ato thonë s'kam të së më më thilë, sa turbë. Kjo është turbë i timve. Por, është i modelit bëmë një politik, do t'ju thami gjatë bukur, kam pas një migu në temë një dali, Nino Modaro, drejtori Banks di Sicilia dhe ku jetë shohë. Ne pra poshim se unë isha atlet, isha krenë atlet edhe ishte ja pjesa që u aktivizosha pak me skuadën e futbolit të ekipit të Çefaluse dhe ku jetë shohë, edhe një moshë faktor njerën pjesën e shpejtësis. Edhe këmë prezentoj me ekipin, ku unë me presidentin e ekipit në me, kemi balë orë të klegun bashkë në nërmarën marë atletik. Edhe më thotë, marë më thotë, i thamë, pësa vinë me mujë, i thamë, drejtor bankët, unë isha në fuqatë, s'kisha ku qepa shpjetit, po nësha në gjasht mjesit dhe në gjasht darës dhe mërë shafunin tjetën në 8 dhe në 12 natë, si da shapjata dhe hodelja dhe. E latë për ju kohët që mund delë të kohë e lirëshëm, u aktivizoshëm e pjesën e sportit. Marë po thamë, kam majtë gjithë jetën me sportista, se ishte mik i Enzo Shifës, një në modern nuk jetë nësot, adje ku kam jetu, kam majtë gjithë jetën me sportista, ta. Pse din me fitu, edhe din me humë. Asi herë dhe s'kam nëjë me politikanë. Pse edhe në momentin që ti hum, do me dalë prepi fitu. Pra ndaj, kjo është një pjesë e politikë, se edhe në momentin që hum, do me dalë prepi fitu. Kurë së jam sportist, jam rritë me këtë identitet, edhe di me thamë, kam fitu, edhe kam hum. Të gjithë këto alternativat tjera nuk kanë lidhje me jetën dame me punën dame. Nërmë absolute. Zëti Babane, e ti që ka të fundë? Ishkër bashkjaku i shkondë dhe zëti pjetëri për... Ska lidhë me pjesën tjene, unë flasë për jetën time, në falë, unë flasë për jetën time dhe flasë për vetën. Unë jam Mark Babani, njënon Mark Babani, dhe flasë për jetën time. Unë nuk kam, as i loj, gjajet dilën me personat tjerë, me qëndollë, me pjesën tjetër. Unë flasë veç për vetën. Ruani për sirjes njëtës histori që mund këtë një dokumentacion që më pas dalë në pavet dje tuaj, kjo ishte pyrë. Atëherë, për Mark Babanin nuk ka asiloj dokumentacionet që mund dalin, pse po t'ishte kënë në event tjetër, edhe mund t'a kishin saju me gjatë, por në Europë nuk kanë shansë me saju gjatë. Në më absolute. Dhe në Europë që se qëkru e tajmë një qëkruhen, që se e një nuk t'ashtë shkru, Marku nuk ka asë uroj frikë për atë pjesë. Se po t'i shte kërë me këto marit të gjitë që kemi këtu, që i verën shumë lekë në dispozicion dhe
të këtine përshtërsinave, pse janë lekë si kërëll t'i popull, janë taksat që kanë marrë këtu në këtë bashkimi. Po gjithat do t'dalim ta, gradualisht do t'a ketë në shkimin e vetë gjusë e kush. Dhe tjeni t'garantumë se zdo t'i t'zonë dera për medalë, zdo t'i se ku mund shenë esër. Po ju garantoj për këtë pjesë. Kurse pjesë politike, pjesë politike, a shohë politikë, por nuk mund t'i thush një personit tjetër, që më falni se përmari shprehe banale, të thamë në ty që ti, gruja jote, ashtë kënë prostitutë. Nuk mund t'i thamë t'i gruja. Pse? Unë mund t'a akuzoj. Aja gru ka gjithë jetën që punon për identitetin e vetë, për nerin e vetë, dhe unë dalë në një moment dhe i thamë ti e kënë prostitutë. Qëfar drejtet ka mund? Pra, mirë se unë jam i poshtër, po para Zotit, a do të kena në i moment që do t'jena të përullëm? Jëllish para gjukacë, para prokurive, para këtë, po para Zotit, a do t'jena në i moment që do t'jena të përullëm? Unë kam lëllat një stave në tërë, i kam thënë dy fjallë, do t'kena kujdes se këto e më taksat e poplit, se kur vinë puna mi u marë taksat dhe gjerë e shpjerit. Pra ndaj, do t'kena shumë kujdes me administrimi dhe taksave. Pse është një prënë e përbashkët? Dhe taksat e prënës përbashkët janë transishme. Për një që besën sipër. Palam ligjën. Pra ndaj, unë mendoj, që prokuroria dhe t'bajnë pjesën e vetë, dhe unë jam i gatshëm me shku vetë atje pasi vetë.